Të ndryshoj qëndrim. Nga 2015-a, kur si kryeministër, ufton të urgjent në Kosovë për të bënë klasën politike kosovare, voton të ngritin gjykatë speciale mbi raportin Dik Martit, në vitin 2022, kur ka rënë ky raport dhe gjykata po i heton këta për krye pas luftë dhe drama, i referohet raport dhe kërkon shkrye në gjykatë speciale. Çfarë ka bërë dramën të ndryshoj? Akuzat e Dik Martit nuk janë në akuzë. Çfarë ndryshojnë? Janë dy, them unë, aspekte që kanë detyruar Ramën të ndryshoj. Një, një rënje e frikshme e popularitetit të Ramës për sa i takon çështës kombëtare, që mbas aleancës po e quaj privato, se të dy kanë shtete privat, si Rama si Vučiči, që ja bjerri atë sukses efemer që ai pati me atë deklaratën në famshëm Beograd, një rënje e frikshme sondazhe e Ramës, dy tentativat e tij dështuara për të qenë lider rajonal, një ishte roli i tij pas kuintave për ndarjen e Kosovës. Dhe Kosovës, dhe dyta ka qenë Ballkani i hapur, që çdo dyja i ka ngel sharra ngoshtë. Dhe një tjetër aspekt është se Rama në ka shtyrë një gjë të tillë, pra përveç fitimit të, po themi, të pikëve populiste si nacionalistët e tjerë që Ramza nuk i shkon kjo punë, është dhe një fakt tjetër shumë i rëndësishëm, fitoria e Albin Kurtit në Kosovë. Fitoria e Albin Kurtit në Kosovë, Ramës i ka mbyllë një portë shumë të rëndësishme, sepse Rama sa që uli negociata, qoftë me tuaj, qoftë me si vëllezërit e tij në rajon, kishte si atu nga mbrapa karta bjankën që kishte marrë nga Hashim Thaçi. Nga Hashim Thaçi për të folur dhe në emër të Kosovës. Ardhja e Albin Kurtit, një përmbysja e disa konjunkturave ndërkombëtare që ndodhen qoftë me zgjedhjet në Amerikë, por qoftë me një rol më të madh që ka marrë sot Berlini dhe Parisi në procesin e njohjes përfundimtare të Kosovës, e ka bërë Albin Kurtin aktor të dorës parë. Pra, Albin Kurti mund negocioj vetë, sepse nuk ndihet nën presion nga asnjë faktor ndërkombëtar, nga asnjë gjykatë ndërkombëtare dhe nga asnjë prokurori speciale. Pra, është i lirë, nëse do, që të vendos vetë për fatin e Kosovës. Kjo gjë e ka detyruar përsëri Ramën që të kërkoj një protagonizëm të ri, duke e fituar popularitetin nga poshtë. Dhe ju e pasë, jehonë që bë fjalimin tim Kosovë.